Mirë mbrëma të ndëruar shikues të emisionit Progres. Unë të kam kënaqësin që në bisedën që do ta zhvillojmë në kuadër të këtij emisioni, kam të ftuar zëdhënësin e policisë rajonale të Ferizaj, zotri Kanon Veseli. Mirëseardhë zotri Veseli, është shumë kënaqësi që sot jeni me ne. Mirëse gjeta, përshëndetje për ju në studio dhe të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin. Ne televizioni jonë kemi shumë bashkëpunim të mirë me policinë rajonale, ndoshta kjo ka rrjedhë dhe më tepër kur zyra informime tashmë është më aktive, kemi qasje më të lehtë në informata të ndryshme që ofron policia apo dhe në punën aktivitetet e tyre që i zhvillojnë përditshëm. Kështu na tregoni pak për fillimet e juaja kur e morët këtë detyrë, këtë përgjegjësi, si ishte fillimi, si u përballët me një ndoshta përgjegjësi tjetër të flasësh para publikut, të raportosh për çdo aktivitet që ju e keni bërë. Po, në zyrën e informimit rajonal të Ferizajt, jam caktuar që në mars të vitit 2021, ka qenë një përgjegjësi e re në policinë ku unë punoj, nga që kam punuar një si tjera, mirë po, kjo kërkon një përgjegjësi më të madhe, për shkak se do të informuar publiku drejt dhe mirë edhe në kohë, misioni i zyrës e informimit është fillimisht të bashkëpunoj ngushtë me zyrën qendrore të informimit në kuadër të policisë së përgjithshme, t'i ofroj drejtorit rajonal dhe stafit e lartë të menaxhimentit të policisë informacione që lidhen me polici, të kujdeset për mediat, të krijoj një bashkëpunim të mirë me ta, nga që puna lidhet kryesisht me mediat. Këtë ja kemi arritë këto dy vjet e gjysmë që po ikin zyrën e informimit të Ferizaj. Kemi në bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë me gjitha mediat, e sidomos me mediat lokale. Në fakt, e përmendë edhe qëllimin edhe kështu, ne e dim që çdo ditë marrim në një komunikat, e dim që ato janë të shumta, sepse vetëm brenda ditës i marrim disa prej tyre, e lërëm për dy vite gjysmë sa janë shkruar dhe janë publikuar. A keni statistika, diçka informacione, sa komunikata janë publikuar deri më tash? Po, gjatë vitit 2021, që kur veç jam taktuar këtë zyrë, nga zyra informimit janë lëshuar 300 komunikata të gjitha këto aktivitetet policisë, promovime, ngjarje të ndryshme, që pothuaj se çdo ditë qytetarët e rajonit dhe në përgjithësi qytetarët e Republikës së Kosovës janë informuar mbi ngjarjet dhe ndodhjet që kanë ndodhur në rajonin e Ferizaj. Janë realizuar 140 intervista televizive studio të ndryshme për ngjarje, për raste, për aktivitetet policisë, për shkak se është edhe një mision tjetër i policisë i zyrës së informimit që të promovoj punën e policisë me aktivitete ndryshme, veç atyre ngjarjeve të rasteve penale dhe kundërvojtjeve të ndryshme që ndodhin në rajonin e Ferizaj. Kemi pranuar me 10 telefonata, mbi 700 telefonata vetëm gjatë vitit 2021. Pastaj kemi pasur dikur 180 konfirmime me shkrim, konfirmime të shkurtra për kur kemi pasur thirrje për ndonjë rast që mediat kanë pranuar nga qytetarët e ndryshëm. Këto aktivitete që janë shtuar në zyrën e informimit, në informimit të publikut, e ka bërë që të besojnë qytetarët më shumë dhe të pranojmë thirrje më shumë për raste të ndryshme, për vepra të ndryshme penale si dhunë familje, vjedhje e kundërvojtje në komunikacion e tjera. Ne i kemi pas kështu si popull parasysh ose për shtypjen që policia është vetëm për këto rastet ose për raportimet, për rastet pak më të rënda. Po në fakt, vitet e fundit ne prej policisë rajonale Ferizajt kemi pa edhe aktivitete tjera, ato simbolike ndoshta, sikur që ishte aktiviteti i fundit vrapojmë me policinë maratona vrapimet, edhe aktivitetet të ngjashme. Sa janë ndoshta sfiduese ta këthani vëmendjen prej rasteve më të rënda, të këto që janë më të leta, apo të njëtë në ku, janë me mesazh të jetë matë? Kjo është reguluar edhe me një strategji nacionale që kemi, policia e udhëhequr nga inteligjenca dhe policia në bashkësi. Ju kujtoj se gjatë vitit 2021, nga zyra informimit në Ferizaj, janë realizuar edhe disa projekte,
vlen se këtë dita ndërkombëtare e fëmijëve, që është dita një qershori, ku nga ky projekt janë ftuar të gjitha njësitë e policisë, përfshirë policë të rendit, policë të komunikacionit, policë me bicikleta, me motocikleta, njësive njërëshës apo njësisë reagimi shpejt, që një jetë në popullësi njësia speciale, pas taj një me një bashkëpunim që kemi të mirë me FSK-n dhe këforin, fëmit kanë pasur mundësin që të bashkëbisedojnë dhe të shojnë se afrimi njësit tonë atë policisë, por edhe njësit e këforit dhe FSK-s, njëkosisht dhe qendra emergjente, por edhe zjarë fiksit. Atë ditë, fëmit kanë bashkëbiseduar me si cilin, kanë pasur rast të hypin edhe në automjetet e tyre, por të shkëmbejnë edhe nga një fata. Më pas, këtë është veqe cekë minimeratur në vrapoj me polici një projekt sa human, sportiv, aqe dhe rekreativ. Nga kjo minimaraton, qytetarët kanë mundësin me blenë nga një bluz që shiten nga pesërën, jetët e grumbulluara me pas, i ndonë familje në nevoj që përzgjidhen nga qendra për punë sociale. Kjo bëhet zakonisht për ndërë të ditës së çlirimit në 12 qershorit të Perizaj. Më pas, ka qenë disa përshkatave disuse për aksidentet në komunikacion. Jemi ndër të parët në vitin 2021 që kemi lidhë, të themi ashtu një bashkëpunim edhe më të ngushtë për shkak disa aksidenteve fatale që kanë shqetësuar opinionin në përgjithësi. Kundër vojtet që në kanë dërguar qytetarët që i kanë kapë me telefon gjatë lëvizjes së automjetëve që kanë shkaktuar kundër vojtet, atë kundër vojtet me fotografive dhe me disa sekuenca i kanë përcjellë në policinë rajonale të Perizajit, me pas policia i ka identifikuar drejtuesit e automjetëve dhe ndaj tyre ka shqiptuar. Kjo ka bërë që të kemi një bashkëpunim edhe më të mirë me qytetarët, por ka ndikuar me zvoglimin e numrit të aksidenteve. Në shikim të parë, një komunikat duket e thjesht nëse e shikojmë kështu vetëm si tekst, po besoj që deri sa të plasoni, të dërgoni tek mediat edhe të publikohet ajo komunikat, nuk është edhe shumë e thjesht. Sa është sfiduese dhe nëse bëni krahasim me fillim dhe tash, si e sheni këtë pjesën e shkrimit? Varësisht nga rastja apo ngjarja që ndodh, ne i marrim para informatat e nevojshme, shënimet e nevojshme, se çfarë ka ndodhur, e me pas e thurim një komunikat apo e përgatisim një komunikat duke e lekturuar, duke e kujdesur që të mbrojmë të dhënat, por edhe mos të prekim apo të dëmtojmë hetimin, japim disa informacione të shkurtëra me iniciale dhe e publikojmë për gjitha mediat e që me pas një fëtë të publiko. Nuk është aqe thjesht me lansu apo me lëshu një komunikat, nga që ajo komunikat është zyrtare dhe pretendon që ta informoj publikon dhe ta konfirmon një rast që ka ndodhur në pjesë të qytetit apo rajonit Ferizaj, por pa e dëmtuar dhe prishur hetimin në kapjen e të dyshuarve apo kryesve veprave penale. Për këto dy vite gjysmë, a keni raste ndoshta që keni pas vështirësi ose ta them atë për jeni prekur nga raste që ka ndodhur diçka dhe keni pas më të vështirë me shënu komunikatën? Ka pas ngjarje më të rënda, veçojnë ngjarjen e rastit të marihuana, kur veç lëshimit e komunikatës, kemi pranuar shumë thirje, interesimi qytetarëve dhe i medjave ka qenë njerëz në kërnisht i mandi, presion i medjave ta që është presion të uiza, nga që ata kishin për detyrë informimin, kishin për detyrë që të morin informacione, mirë po rastet e rona kërkojnë pak përgjësime të madhe, kërkojnë kujdes të madhe në publikimin e dhënave, si dhe mas edhe në gjarja nga që mund të devijoj komplet rastin. Rastë edhe rastet tjera, aksidente fatale, dy aksidente që kanë ndodhur në Koshorët, Ferizajt,
në të dy rase 2021 edhe në fillim 2023 ku kanë humbur jetën 10 persona, edhe kjo ka qenë një ngjarje, sidomos për mua, një ngjarje e rëndë që ka qenë dashur ju përgjigj të gjithëve, më ju dhoni informacionin nga. Mirpo me fillim kur ka ndodhur rasti, asnjë nuk kemi pasur informacione të sakta mbi dhënat e personave dhe nuk kemi pasur shënime apo të dhëna për familjet e tyre, nga që duhet të jemi të kujdesshëm përderisa nuk informojnë familjarët, edhe ne kujdesemi që mos të japim informacione për publikun, nga që normalisht rastet e rënda prekin gjithë opinionin, po sidomos familjarët. Si është bashkëpunimi brenda policisë me institucionet ndryshme që po besoj se ju japin informacione prej dorës parë? Është një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë brenda drejtorisë. Fillimisht ku punoj unë jap llogari drejtorit rajonal, jam kabinet i zyrës drejtorit. Me njësitë të ndryshme kemi bashkëpunim jashtëzakonisht mirë, qendra komunikimit rajonal që pranon thirrje e ka për obligim që të njoftoj fillimisht të zyrtarin për informim, nga që gjitha thirrjet apo lidhja e komunikimit mes meje dhe medjave shkon përgjithsi apo kam obligim e i njoftu. Kështu që ekziston një bashkëpunim i mirë, e informacionet shtesë që duhen, unë i kontaktoj stacionet apo qendrën e komunikimit dhe ata me ofrojnë shënime, bjerrjedhën e rasteve në çdo kohë. Në të njëjtën kohë, a keni bashkëpunim edhe me institucione tjera që janë në Ferizaj, po ndoshta edhe më në rrethin në region? Po, kemi një bashkëpunim me të gjitha institucionet e nivelit lokal, rajonal, a sidomos me Ferizaj, me gjitha institucionet, ekziston bashkëpunimi, ekziston edhe via komunikimi zyrtar me gjitha institucionet, kështu që në këtë aspekt nuk kemi asnjë problem. A do të ketë diçka tjetër ndryshim në zyrën e informimit, ndoshta në rrjedhën e komunikatave ose aktiviteteve të ngjashme? Është sfit, tani së fundi gjithë qytetarët po dhe gjithë opinionin e din që janë zgjeruar rrjetet sociale, portalet e ndryshme. Ne kemi kryer edhe disa trajnime, zyra qendrore e informimit ka organizuar disa trajnime me zyrtarët, me gjithë zyrtarët e informimit në nivel të Kosovës, për t'i ndjekur praktikat ndërkombëtare, kemi pas trajnime edhe të niveleve ndërkombëtare, kanorë në kanë trajnuar profesionist kësaj lëmije, me vetëm qëllimin me ndjek praktikat e tyre, nga që në Kosovë së fundi janë shtuar për talet të rrjetës sociale, dhe kjo po e bënd që të kemi më shumë punë në zyrën e informimit. Punët në zyrën e informimit nuk përfundojnë në orën 16, unë pranoj thirrje edhe pas orës 16 deri në orën 1, madje edhe pas mesnatit. E përmendët që në vitin 2021 keni pas një numër mbi 300 të komunikatave, po në vitin 2022 sa ka pas? Edhe viti 2022 ka përsjellur me shumë ngjarje drejtorinë rajonale të policisë në Ferizaj. Nga zyra e informimit rajonal të Ferizajt janë lëshuar 394 komunikata me shkrim për ngjarje të ndryshme, ndërka që janë dhënë 120 intervista gjithashtu për ngjarje të ndryshme, janë pranuar mbi 600 thirrje, ndërka që janë konfirmuar 316 raste, konfirmime të shkurtra me shkrim, medjave të ndryshme lokale. Veç këtyre komunikatave, intervistave dhe konfirmimeve, zyra informimit ka obligim edhe të përgjigjet edhe studentëve të ndryshme, organizatave të ndryshme, për statistikat të ndryshme që ata e bëjnë kërkesë. Më pas, zyra informimit kërkon nga bazat dhënave dhe i kthehet përgjigja. Do të thonë, jashtëzakonisht është e ngarkuar zyra informimit me gjitha këto, përveç komunikatave, përveç përgjigje vizitore, po ka përgjegjësi edhe të përgjigjet studentëve të ndryshme dhe organizatave të tjera. Edhe vitin 2022, nga zyra e informimit janë realizuar 7 projekte, dita ndërkombëtare e fëmijëve, mini maratona, fushota sensibilizuese, identifikimi kundërvajtjeve me automjete dhe polet civil, pastaj aplikacioni digital Emro Polici, është një aplikacion i ri ku qytetarët përveç numrit 192
kanë mundësi edhe të shkarkojnë një aplikacion dhe nga aty të çojnë informacione për raste të ndryshme të veprave penale për kundërvojtje. Dua të shfryzë rastin në këtë bisedë ju pyes pak edhe për sigurinë e qytetit. Sa është e sigurt Ferizaj dhe çfarë raste ka në periudhat e fundit? Situata e sigurisë në Ferizaj, por në përgjithësi në rajon, është e qetë dhe stabile. Nuk kemi ndonjë rast që rrezikon sigurinë në këtë rajon. Unë do t'i ndaj disa statistika për juve, për disa vepra më serioze t'i quaj. Për muajin maj, duke krasu me muajin maj të vitit para prak apo të vitit 2022, rastet të vrasjeve gjatë vitit 2023, për muajin maj nuk kemi asnjë rast, për dallim nga maji i vitit kaluar që kanë qenë 2 raste, lëndimi rënë trupor kanë qenë 1 rast, për dallim nga 2 që kanë qenë vitin e kaluar apo minus 50%, lëndimi letër por kanë qenë 30%, për dallim nga viti i 2022 i muajit maj që kanë qenë 37 apo minus 19%, bjedjet e rënda, një vepër që përshqetëson publikun janë bjedjet. Te bjedjet kemi zbritje për 44%, bjedjet e emta, si që një, ndërsa të bjedjet e rënda e kemi një rritje për 19%, ndërsa vlen të theksohet se nuk kemi pasur grabitje dhe grabitje tentativ. Asnjë rast nuk ka qenë për vitin 2023 për muaj maj. Ndërsa te aksidentet e komunikacionit, gjendja paraqitet më e mirë për muaj maj. Kemi në përgjithsi 158 aksidente për muaj maj 2023, për dalim nga viti para prak e muajt maj që ka qenë 165 apo minus 4%. Aksidentin fatale kanë qenë 1-1, aksidentin me lëndime 66 me 67, ndërsa aksidentin me dëme materiale 91 me 97 aksidente, ndërkaq që nuk kanë munguar asë aktivitetet e policisë, janë shkruar gjithsejt 5533 gjoba kundërvojtëse, apo një zbritje që ka qenë minus 4%, ndërka që janë hequr edhe disa patent shoper, janë dikur 120 patent shoper që u janë hequr drejtuesve të automjeteve për kundërvojtje me trona. Këto janë në pikat shkurta aktivitetet dhe ngjarjet që e kanë përcjellur policinë rajonale të Ferizaj. Zotri Veseli, unë duhet ju falenderoj shumë që ishit sonte në Progres. Faleminderit dhe juve, suksese. Shikues të dashur, duhet ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju ftuar të vazhdoni të qëndroni me televizionin Festina. Faleminderit shumë, natën e mirë.